بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Allah në falenderoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, salavatet që dërgoi dhe adresoi familjes, shokëve dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij të ndriçuar deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër besimtar, sot me lenin Allahut subhanahu wa taala do të kemi rastin të ndëgjojmë nga hoxha im dhe hoxha i nderuar Abdul Fuga, i cili do ta shtjellojë një temë mbi magjin, mbi sihrin, llojet e tij dhe çe të mbrohemi nga ai. Kisha dashur fillimisht ta kem një parahyrje të kësaj teme, duke besuar muslimani se magjia është hak dhe ekziston. Nuk është qëllimi i kësaj teme që dikam prej jush ta friksojmë, apo tjese gjëra e cila nëpërmjet të cilave e reklamohet dini i Allahut e fryme dhe kështu me radhë. Mirë po është qëllimi që ta besojmë edhe të këshirmi si të mbrohemi, t'i bim sebepet të cilat ndodhet magjia, t'i dim sebepet të cilat janë të cilat na mbrojnë. Po një ashtu është edhe një mesazh ku Allahu subhanahu wa taala ndonjëherë njerëzit i sprovon me lloj sprovash, edhe prej tyre është magjia, sehri. Dhe nuk do të thotë ajo familje e cila ballafaqohet me sehire, me sprovën e Zotit, me magjin, që është diçka që nuk i ka ndodhur askujt në botë. Magjia, sehri i ka ndodhur njeriu më të mirë në fytyrën e tokës, ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe besimtari magjin e merr si një sprovë prej sprovave të Zotit. E urësia e sprovave normal që nda ka urësi. Kur Allahu të sprovoje, ka urësi, që shtë të Ibn Kajmi rahimullah, Allahu dikonin e sprovon, dhe atë sprovë nuk ja largon me të vetmin qëllim, kur e shen njeriu çfarë durimi, çfarë sabri ban në atë sprovë, edhe çfarë ibadeti ban në atë sprovë, se kur njeriu është i smut prej magjisë, ndoshta ndonjëherë nuk e vërin, pa i është më i përkushtuar në ibadet, ma shumë ban namaz, ma shumë lexon Kur'an, ma shumë dëgjon Kur'an, ma shumë i rut harameve. Wallahi po ta dije çfarë shpërblimi ka tek Allahu, ndoshta kur shëndoshet nuk i ban ata kish lut prej Allahut që Allahu ta lajë në atë pozitë nga sa hajri është i madh. Mirë po, secili prej nesh nuk e dëshirojmë ata. Andaj edhe sprova, sigur se magjia, sehri, duhet me ditë vjen për 4 urtësi. Dhe do t'i ceki ato dhe do t'i jap fjalën hoxhës së nderuar. Allahu na sprovon ndonjëherë neve që ta shikojë Allahu subhanahu wa taala na pastrojë prej mëkateve, se njeriu bën vazhdimisht mëkate dhe gjunoje. Dhe mirësia dhe mëshira e Allahut është mbi neve, që Allahu ka ndonjëherë na i çon në sprovë, sikurse varfërinë, fukarallëkin, ndonjë breng apo edhe magjien, sehrin, që na sprovojë, që na pastrojë prej mëkateve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e godet besimtarin ndonjë breng apo ndonjë hall, apo ndonjë sëmundje, derisa edhe një gozhd, edhe ndonjë therr e cila e godit, vetë se është pastrim prej mëkateve. Andaj Allahu ndonjëherë pastron, më falni të sprovon që të pastroje prej mëkateve. E dyta, Allahu sprovon, sikurse me magji, që Allahu t'i ngritë shkallët e tua në xhennet. Për arsye se njeri me veprat e veta, ndoshta ndonjëherë nuk e arrin një shkallë që ka përgatitur Allahu për xhennet. Nuk agjeron sa duhet, nuk fal sa duhet nafile dhe kështu me radhë, Allahu e sprovon. Andaj njerëzit në radhë të sprovës ju rritet edhe grada në xhennet. Ju rritet edhe grada në xhennet, që shto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që po ta shohin njerëzit të cilët kanë qenë të pasprovuar në dunja, njerëzit e sprovuar në ahiret, se çfarë shpërblimi nga durimi nga sabri që morin, kishin pas dëshirë që lëkurat e tyre të rrjedhin gjak apo kel, me vetëm qëllim që të bëjnë durim e të arrijnë pozitën e të sprovunve. Se pozitë e lartë. Allahu na sprovon që ndonjëherë Allahu me dallu besnikun dhe gënjeshtarin. Me pa cili kur sprovohet, me sprova i lidhet Allahut edhe nuk i lidhet Allahut. Sa prej njerëzve kur sprovohen, shkojnë te magjistari, te sehirbasi. Dhe nuk shkojnë që shtot Allahu dhe pejgamberi, dhe nuk e morin këta sprovë prej sprovave të Allahut.
Dhe katërta, Allahu na sprovon, Allahu na ruaj dhe kjo është më e rëna, që Allahu sprovon që të dënoje. Allahu me ndonjë familje shlon sprova të shumta që të dënoje. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bi dhanbin yusibu. Njeriu goditet me privim, Allahu nuk jep rrezik kur nizim, ja ban haram, s'ka bereqet. Punë këtë familja, kur e shohin fund muajit, 10.000 denar kanë hije minus. Bi dhanbin yusibu, për shkak mëkateve, gjunojeve të cilat i kanë bërë. Andaj Allahu neve na sprovoi ka. E mirë çish me dallu kjo sprovë, a është dënim apo është sprovë pasrim prej mëkateve? Kanë thënë dietarët, kur njeriu vazhdon me ibadet të Allahut, edhe kur sprovohet, edhe pas provës, kjo do të thotë që është pasrim. Ndërsa kur njeriu sprovohet dhe i ndryshohet gjendja e tij, vazhdon me lip shërim në për sihirbaz, në për magjistar, nuk i beson fjalës Allahut, nuk i beson fjalës pejgamberit alayhi salatu wassalam, kjo do të thotë që është duke dënuar. Lusë Allahun familjar që Allahu na vojë dobishëm, edhe hoxhën Allahu ta shpërblej për përgjigjen e ftesës që na ka bën. Dhe me lenin Allahu do të kemi edhe pyetje përgjigje normal me shkrim, kush ka dëshirë, vllau jon e gëzoni do të ngrihet pastaj, ka pengalla, ka fleta, kush do të mund të shënojnë ai pyetjen lidhje me temën, apo edhe jashtë temës që e shohim të arsyeshme ti përgjigjemi, atë do të mundohemi inshallah ta rregullasojmë. Lusë Allahun që Allah na bëjë dobishëm, e hoxhën Allahu ta shpërblej, bujë mollë Allah shpërblej. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamde, falënderimi takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Salatut dhe selamat kofshin mbi dërgumin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Fillimisht vëllezër të dashur, shfrytëzoj rastin t'ju bëj përhajr muajin e Ramazanit me një fjalë të një dietari të famshëm, Ibn Rajab, i cili ju ban selam besimtarëve muslimanëve dhe ju thot: dije vllai dashur besimtar, se për çdo ditë që shkon një ditë e Ramazanit, dije se tu ka humb një shans me fitu xhennet. Andaj tha, për çdo ditë që vin kafuni, shtoj punët e tuaja të mira. Çdo herë që afrohesh nga fundi, mundoju dhe jepe maksimumin që të shtojsh veprat e mira tuaja. Kurse sa i përket për temës vëllezër dashur, e cila është sihri, magjia, përthim magjia, mirë po në gjatë ligjëratës do të mundona që sa më shpesh ta përdorna fjalën sihr. Është një temë, një oqan, i cili rrallë dhe vështirë është mja gjetë bregun. Është një det i cili është pa fund. Për këtë edhe shumë prej dietarëve dhe xhallarëve të cilët janë morë me këtë temë, kanë thonë që me morë më dishmin e më diturve, i cili ka një huri të pa fund mbi lemin e sihrit, në krahasim me çka është sihri, është si me morë për një bunarit një kofuj. Do me thonë, është një lëmi e gjanë, është një rjet i madh, i cili është në dëm të njerëzimit, Për atë që të gjithë llojet e sihreve, që të gjithë janë dëm për njerëzit. Pa morë parasysh se çfarë forme paraqitet tek njerëzit, me çfarë veshje e veshin atë sihr, me çfarë pamje i japin, mirëpo mbretësia e sihrit është e zymt. Mbretësia e sihrit është katran. Mbretësia e sihrit është lajthitje, devijim dhe kufër dhe dalje prej islamit. Andaj, në kufër nuk ka sen të mirë, në shirk nuk ka sen të mirë as një gram, po e gjitha në shër. Lusë në Allah në zëvëgjët që muslimanta në kanë botës të imbron nga sihri. Kur flasmi për sihrin vllazëdashur, dikush të të valë, a nuk ka dhe një temë tjetër, po pse mos me folë për diçka tjetër, është e vërtet. është mëse e vërtet se vlen që të flasmi, të ligjerojnë për do një temë tjetër jashtë sihrit. Mirë po, nëse këtë muaj të Ramazanit e ki hap librin e Allahut subhanahu wa taala, Kur'anin familjar, pa dyshim dhe pa mëdijshje, vetëm fjala siha, vetëm kjo fjalë siha, është përmend Kur'anin familjar mbi 65 herë.
Dhe vetëm fjala sihr në Kur'anin famëlar përmendet mbi 65 herë. S'po foli për fjalët e tjera sikur që është prejke prej gjimve, elmes, edhe sendet e tjera të cilat nëse kemi kohë do t'i përmendim. Pastaj vllazëdashur, vlen ta cekni, njëkohësisht vlen ta cekni se vetëm të dy librat më të saktë, Buhariu dhe Muslimi, të cilët janë dy librat më të saktë pas Kur'anit famëlar. Fjala gjin përmendet mbi 75 hadithe. Mbi 75 hadithe përmendet fjala gjin në dy librat e më saktë të Kur'anit dhe Sunetit, të cilat është Buhariu dhe Muslimi. Njëkohësisht vlen të cekë se në 6 libra kutubu sitte, në të cilën hin Buhariu, Muslimi, Ibn Majah, Tirmidhiu, fani për radhitjen, Ebu Davudi dhe Nesaiu, 6 libra të hadithit, vetëm hadithet e saktë. Vetëm hadithet e saktë, ku përmendet sihri, rukja, e frymja, yshtja, gjun të asfaltuma është yshtje, po e përndorna në të fryme. Dhe me thonë, mi lexu dikujnë në Kur'an, apo rukje, përmendet mbi 65 hadith. Kutubu sitte, përmend librat e 6 hadithit, për mbledhja 6 librat e hadithit, përmendet vetëm sihri. Dhe leximi i Kur'anit rukja dhe duat që janë bërë rukje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmendet mbi 65 herë. Dhe për ato të cilët kanë më dyshje se a ka pas kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njerëzit të smur prej sehirit, po vllajtoshur, edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas njerëzit të smur prej sehirit dhe transmetohen 6 raste që të 6 janë të vërteta në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo në prezencën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është bëu atyre rukje, ose në kohën e pejgamberit dhe ka marrë lajm pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur çaj sahabiu i ndershëm kur ardh tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pranoi Islamin dhe u kthyi te fisi vet dhe gjatë rrugës e gjeti një njerëz të cilin e kishin lidh dhe ishte në qartë dhe e fryni dhe ato ja dhanë si shpërblim dhe ka transmetime tjera që ki ka lipën vetë disa dele, po mbi 100 dele dhe kur u kthite pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me 100 dele. E pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha me çfarë i ki frije? Çka i ki lexuar? Me çka i ki bërë rukje? Tha i kam lexu al-Fatihatul Kitab. Ja kam lexu veç Alhamdulillahi Rabbil Alamin, surën Fatiha. Tha atëra hani dhe peni prej këtyre deleve, se po t'ishte po me diçka tjetër e cila është shirk apo kufër, atëherë do ta kishin haram me hongër prej atyre deleve. Pra vllajtoshër, kjo është shkurt, një farë rezumeje se sa është përmend sihrin librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'ju ceki një informat shtesë për këtë, sa ka pas sahabi, shok pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët kanë qenë smund prej sihrit. Në mesin e atyre është Aisha radhiyallahu anha, bashortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ka vujt disa vite, transmetime ka 6 apo 8 vite plota ka vujt prej sihrit. Gjithashtu edhe Esma bint Abi Bekr dhe ka pas shumë tjera sahabi të cilët kanë qenë të smund prej sihrit. Pra vllajtoshër, sihri nuk është gjon e rre, diçka që e kanë shpik sot apo nesër, apo mirë po, kjo ka vazhduar, do ta dinë gjithë secili prej neve vllajtoshër. Sa armiqësia mes shejtanit e iblisit dhe njeriu vazhdon prej ditës që Allahu krijoi Ademin alayhis salam. S'du të hi për historikun e sihrit, se si ka ardhur sihri dhe ku janë sihri dhe qish dhe popujt e tjerë, mirë po vetëm sa për ilustrim, duhet ta dini se kulminacioni i sihrit, sihri më i përsost, më i fortë ka qenë në kohën e Musës alayhis salam. Andaj dhe Allahu subhanahu wa taala e çoi Musën me argumente të qarta që mi bind njerëzit se sihri nuk është asgjë. Edhe Allahu subhanahu wa taala e përshkruan Kur'an kur thotë es-sihru inna Allaha sayubtilu, fa ju njerëzit mos u tutni prej sihrit, prej magjisë, se Allahu ka me shkatru këta. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata, dhe nuk do të korrë sukses sihirbazit ku me ditë se çfarë më bëjnë. Mirë po, nëse përballë i ka fjalët e Allahut, Kur'anin dhe Sunetin, praktikimin e asaj që ka zbritë Allahu subhanahu wa taala, s'un korrë asnjëherë sukses. Andaj vëllezër, kjo ishte një rezume e shkurtë e sihrit. Kjo është një rezume e shkurtë e sihrit, se çka është sihri. Dietarët kur kanë folur për sihrin vllajtoshën, ka shumë libra të shkruar. Mirë po një send e cila gjithmonë mbren mendje
dhe shpesher ja u ceki vllaznive dhe më kanë takohem, është dietar i famshëm islam, Ibn Qayyim el-Jauzi, ka jetuar rreth shekullit 6, domethënë para 600-700 vjetëve, apo më tepër, thot për kohën e vet kur ka folë. Thot subhanallahu, thot në kohën time e gjen një numër të vogël, njerëzish, të cilët nuk janë të prekur prej sihrit, prej mesit, apo prej mësyshit, illa men rahim, thot përveç atë të cilën e ka mëshiruar Allahu subhanahu wa taala. Pra, po folja për një kohë kur muslimanët kanë qenë shumë më të përpik në praktikimin e fjalëve të Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ky dietar ankohet për numrin e madh të njerëzve të cilët kanë probleme shpirtërore, nëse lejohet me na thon thojza, kanë probleme me sihr, kanë probleme me hased, kanë probleme me mësysh, kanë probleme me mes dhe kështu me radhë. Në kohën e tina, për kohën tonë Allah inshallah na fal, edhe inshallah Allah azza wa jalla na forcon. Çka është sihr? Kur përmendim na fjalën sihr apo magji, definicioni më i qartë, më i shkurt, pa filozofi është marrëveshje mes xhinxhijës, mes personit i cili bën sihr, mes sihirbazit, mes magjistarit dhe shejtanit apo xhinve. Një kontratë që e shkruan njeriu, xhinxhia me xhin, mirë po njeriu do t'i nështrohet xhinit në disa kërkesa që e kërkon xhinit, edhe xhinit do të ngon njeriu. Kjo është marrëveshja, ti m'ngon, unë të ngoj. Çka ta mune xhini, thot këtij njeri, çka ta mune ti ke me bëua, ama edhe çka të më thysh ti, edhe unë kam me bëua. Kjo është që kjo është sihr. Kjo është fjala sihr. Kur ta përmena fjalën sihr, shkojmë mene është një kontratë marrëveshje mes xhinit dhe njeriu me obligime të ndërsjellta. Me thonë unë të kri punë, ti më kri punë. Që kjo është shkurt që? Qish bëhet njeri sihirbaz? Se kam njetë me kallëcu qish bëhet, se nështë ati ku shkon bëhet, po s'ka shumë, sa mu bëhet, inshallah Allah, se këtë muslimanin në këtë xhami. Te ne ka shumë mënyra, shumë metoda, tek ne. Besoj, Allah e din mas mirë, ti s'ka 2 metoda. E treta zor është mu gjithë. Ose ja kalon trashigimi dikush, e ka pas babën, babgjishin, tezën, hallën, dikush ka frije, e kur ka dekën, ja ka njës ja me fri gjalli, ja ka njës me fri qika, ja ka fri nipi, ja ka njës me frije. Kjo është trashigimi, qatë ekip gjimve që e ka pas kjo ka thonë, kjo pistat e tani keni me shku të filoni edhe u krimapit. Kjo është metoda e parë. Metoda e dytë, e cila ndodhë shumë shpesh, kjo tek ne është mas shumëti. Një grup gjinësh sulmon njeri, hin trup njeri. Dikush ka thonë, hoxha, hin trup njeri, po hin trup njeri. Gjini hin e trup njeri. Argumente, ka plot argumente. Është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i smund, shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po i frin atina edhe i mshon në xhiks. Edhe i thot, dil. Kujt kam i thonë dil? Shpirti ta. Se dil o armik i Allah, ukhruj adu Allah. Ramon dil o armik i Allah, që në kuptohet nga kjo se dikush është mrejna që me dalë, se për ndryshe s'do të kishte kur një farë kuptimi kjo fjallë, apo dil o armik i Allahut. Kjo është argumenti i parë. Argumenti i dytë është ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që shejtani ec në venet e birit të Ademit, ashtu qarkullon, lëviz në atë vend ku ka gjak, qatë vend mundet me shku gjini. Ku shkon gjaku? Në për vena ku qarkullon gjaku, qashtu qarkullon edhe iblisi shejtani, dhe të njëtën kohë mundet me shku edhe gjini. Pra Allah është të janë argumente të cilët argumentojnë se gjini mund të futët në trupin e njeriu. Dhe kjo është akidja e sunetit dhe xhamatit. Këtë besim e kanë musliman të drejtë. Ato të cilët njohin Allahun dhe njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e besojnë fillimisht se sihri ekziston. Dhe është realitet se mohimi i sihrit, me thonë s'ka sihr, të janë prallë, shkani të kallëzuar, kjo janë kufër dhe dalje për fejes. Kush nuk e beson sihrin, ka bu kufër. Po pse ka bu kufër? Sa i person është duke i mohu disa argumente të qarta të Allahut subhanahu wa taala. Ku thash Allahu subhanahu wa taala vetëm fjalën sihr e përmend Kur'an mbi 65 herë. Për argumenteve më bindse e keni surën Bekare, faqen 16, e lexoni anën e majtivin të Kur'anit,
e lexoni ku thot Allahu wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulejman wama kafara Sulejmanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nas as-sihr. Tha o ju njerëz, Sulejmani alayhis salam s'ka bu kufër, po kufër kanë bu shejtan që jo kanë mësu njerëzve sehire, magji. Yuallimuna an-nas as-sihr, edhe shumë ajete të mashme të cilët i ceka ku Allah subhanahu wa taala vetë inna as-sihru inna Allah sayubtilu sihrin, Allahu ka me prish. Dhe kjo është akidja e sunetit dhe xhamatit, do të besu se ekziston sihri. Sihri ka realitet dhe është hak, gjithashtu edhe mësyshi është hak, gjithashtu edhe hasedi është hak. Dhe këtë do të me besu dhe mos me kon iluzione nëndra me thonë habe se s'ka, jo ka vajdoshë. Nështë ati ish nosh, elhamdulillah që t'ka shnosh Allah s.w.t. nuk t'ka sprovu Allah s.w.t. dhe që t'jesh i dishëm, t'jesh i bindshëm se me të vërtet sihri ekziston. Vajdoshër e kisha një hamendje e cila ishte a mi përmenen a me folë për simptomë. Shenjat kur njeriu është i smund prej sihrit. Po kam e cek një rast, ishmi në Egjipt, ato shka në Egjipt e din, erë një hoqë, Allah më shiroft, është gjallë, po Allah, inshallah Allah zëgjer, e falë dhe e mbron, në shpërndajti një libër, të cilën e kështë shkrujt për sihrin. Dhe kur në shpërndajti e mura dhe, po e lexoj. Dhe i cek e simptomet e sihrit. Ate ishin 27 simptome. E për 27 vetë që këtu ketë ina, ka një ka di i kina sa glanë. Në më thonë, të sëmë shtabë kërkush. E une, po i ledzova, të shku të poshtë, për shemë, dhe një për simptoma është namaz, kur t'jesh shumë të hapët goja. Dhe subhon Allah, një dur. Të ledzu ma poshtë, një për simptoma është domin gujt, njët e gujve. Edhe qatë e kisha, thash, subhon Allah, banë në dy. Tu ledzu ma poshtë, tu le dhe treta. Allu bona vezvej se thash, pas këm baba. Nisë mund të më përë. Erdhe o gjatë, ishe një dy kata, ishte poshtë, zripa poshtë, thash o që përshka problemi, e moment kina pas për darë këtë grosh qatë, të më thonë kina unë për grosh. Ishme të unë për buke, edhe këshishme librin, kur zripa poshtë, thash, valla, fiktive, 27 më dole një atë 3. Ajo gjatë, kujtojtë ta këtë njerëzit i kanë ka 2 a 3 s'ka libje. Amo nësë janë të vazhdushme, të përhershme dhe të gjithmonshme, non-stop, dhe që atëherë bini vetit mas. Po, kujtohet aj hoxha ishte shumë hoxh psikolog dhe ma buni një bite, dhe a ki problem një badet? Dhe ma thonë, a mos hikë dë një namaz, a qka problemi? Tha shë e elhamdulillah në regulash, tha mëse ki gajnë. A nëse i ki që ato 3 akata, dhe fillon me shlajfit një badet, fillon së net milion, vitrin mës me falë, kuronin mës me prejk, ata kështu, atëherë Allah biri vetit mas, këshire, bani vetit ja rruke, ja shkot dikon, ja kontrolloj vetin e ta. E kështu që isha më dysha mi ceka, jo, po prap halo, terin që këtë minut, prap jam më dyshe, a ka mi ceka jo, mirë po do t'i cek. Mirë po prap, prej amanetit e thamë nëse dikush të të kam, mës ta more vetit me thonë, haqe Allah, edhe unë i paskëm di, paskëm 3, paskëm 4. Kena me do njeri në kur tjetë në gjumë, simbole, simptome, që një njeri ka mësysh. Këta nuk jam vetëm për serë, vla. Mundet me konë mësyshit, mundet me konë hasedit, mundet me konë prejkës gjinit të cilit të vëjnë mes, po mundet me konë edhe serë. Kena me do 2 pjesë. Simptome kur tjetë njeri në gjumë, të fletë, edhe simptome jashtë gjumë, kur tjetë e qutë. Mirë po ma të dukshme simptomet janë kur ashtë njeri në gjumë. Kur flen njeri ju, nëse ka disa prej këtyre dhe janë të përhershme, të vazhdushme, atëherë vajdashër, mirë është me vetë dikant qka me bon, qka me marue, se vallaj bilaj vajdashër, e cek i shpesh një shembo, që këto palomët, si kajnë 5 gram, tleta janë. Shumë tleta janë 5 gram. Fillimisht, unë i maj që ka, që qështu i maj, 10 dit i maj, që qka. Mirë po, mas një saatit, janë njës me një lodhë, edhe pse kjo është e leta, shumë e leta është. Shumë e letë, nuk ka për një farë peshe. Mirë po pas 10 minutëve, janë një me ndje një farë lodhje të ëmbër. Po mas gjithë saati, filloj vëlla me një ka pak lodhje, pak si mirë. Po mas një 5 saatve, alo ma shumë. E mas 2 ditëve më pijet këtë kraj, nuk e një hiq kraj. Se një është krajem ajo. Apo që shumë letë, 2 gram i ka kjo, 2 gram,
ama kur ti mojsh non stop pinjesh. Qashtu është edhe mësysh, qashtu është edhe hasedi. E man, njeri i fort, mashallah duron, ama masa 1 vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, kudash është uzru filoni. Herë një kof, atëherë, ndoshta është vonë, se seri sa është ma i vjetër, është ma problem. Këtë do me thonë kjo është asedi. Shembët, simptomet të cilët, kur thash seri ma i vjetër, është ma problem do u këshirën edhe u keshën. O vllai dashur, me nejt me një shtëpi me qira, sa është e jotja, di që sa është e jotja, ne 5 vjet aty. Me tar qiraxhia me thon dil të me të hate. A e di që sa është e jotja? A? E di që sa është e jotja, edhe di që muj për muj ke dhon para të qiraxhies, me thon dil të me të hate. Ku e gjete bashkëtarë? As vana dhe pakve. Para mendo me pas mrena 10 vjet një. A mi thon dil. Edhe ajë valla mas një dhëtë valla prit një ka procedura. Përke, sa ma frik, ma mirë. Sa ma shpet, ma let. Lojdoshët. Edhe një herë e ceki për amanet, që mos t'ju baj dyshime. Këto shenjët të cilët simptomet të cilët i ceki, mos i mirë një zdrava dhe gotovo. Do më konë, hoqë i tha njaj kam e u klima biti. Mos i mirë një kalëp. E para. Se ze gjumi natën, gratë. 4 satë shtratë, herë djatë, herë majtë, herë të naltë, herë të poshtë, herë fësit, qilë, herë me muzikë, herë pa muzikë, herë me kuran, herë pa kuran, 2-3 orë, 4 orë, sa punë me zonë gjumi. A më jo një herë, se i ka hup një 200 euro sport, se ka thunë gjithë natën gjumi, normal është, se ka hup. Mirë po për çdo kodë, më thonë me vjetë, ajë nuk e di me mujë, ajë nuk e din se kur ka fletë ratë, me nuk krije një astik, bismillah, mas 15 minutave me fletë. E që ki njeri, ashtë mirë me shku me vetë, di kanë se që ka me bonë, që ka me marruë, kjo është e para. E dyta, gajle male, gajlosët shumë, edhe të gjohët natën shpesh. A me thoni, ndodhë atina gjatë natës mu quë 15 herë, 20 herë, se cilën e 15 minuta mu quë. Po mos në bojë puna shku njerë në kitë me shatora, a njoni se cilën 2 minuta u qojke. A i s'ka pas për serit, a i ka pas për tutës. Do me thonë, nëse gjdo dit, kur flenë shpe, ashtë i sigur, s'ka gajle, s'ka mërzia, edhe qotë si shpesh. Do me thonë, si shpesh qotë për gjumit, ashtë mirë me shku me vetë dikanë. E treta, shef fondër, njështë të cilët e sulmojnë, edhe ki do me thirë dikanë, apo dikush do me mitë, apo dikush nga rejnë, në qendë, nga rejnë, do me dhe në gjarpënit, do me thirë dikanë po s'ka zonë. Kjo është e kundër të ongëthit. Ongëthi është diçka pjetër, edhe ongëthi është preksojnë. Edhe ongëthi është preksojnë, apo ongëthi nuk ka sirë, vëjdashë. Mojnë animent që këtë, ongëthi nuk është sirë. Ongëthi është shejtoni të vind kusë 2 minuta. 2 sekunda, 3 sekunda, veç ti ta nëllë frimën e të fytë dorë, edhe ti mundosh s'ka aselam les, ma ti asë kur gjohë. Edhe qka, kjo nuk ka sihër. Sihër është e përhershme, me konë sihër qëto ditë ndohë, vlave. A njëherë, djerë në vjetë, normal, se të ka të shejtoni që unë jam këto, mos frej mirë rahat, që u falë bile. E treta, shef shumë ondra trishtuse. Shef ondra trishtuse. Edhe kur tha mondra trishtuse, njoni një ditë, o që tha ko mësi me frike gjalin tem, tha sa probleme, pse tha trishtot natën? Mirë. Po shka këshirë gjatë ditën, tha gjatë ditën e këshirë cufën. Edhe banë bongi. Ku mos mu trishtu o vlaj natën. A gjatë ditën filmat vizatum shef kulqede, shef të uvra, shef të uprej. Aj kur të fleje ondër me që ato ka më morë. Dhe me thonë njerë me tikrije, njerë me 4 kom, njerë, që ato ka mi po. Mirë për nësa është e vazhdushme, shef ondra trishtuse, të vazhdushme, atëherë vëjdashër du të mira vetit masë. Ka shumë vlajz, që më shep pak e ma shkurte, dhe nëse shep vetit të rapi naltit, shpesh të rapi naltit, para zveron të vë, u quë. Nëse shep vetin të ngarin gjarpnit, nëse shep mi, nëse shep qenë, nëse fol jerën, nëse ec jerën, nëse i kërsit dhomë të flenë, a ki po dikush flenë, keni po në ashta, apo nuk e dini, kur flenë natën dikush, i kërsit dhomë në hava. Nësa po në ketër e një të i kërsit, a në gjumë ashtë.
Edhe kjo është shenjë për shenjave që ka problem gjinja. Me pa ondra shpesh, edhe ondrat këqija për edhe ondrat mira. Nëse janë ondrat e mira, që ka i dojnë të rritë, si shpesh, edhe është problem. Edhe është problem për problemeve më të mdoja. Allah ishë pëllat nuk e ban t'i kanë qështë të jara për lëvi. Me pa ondra, njerës me ftyrat të ndryshme, çuditshme. Dhe me thonë, shef në ondrën njerës me virtytet çuditshme. Dhe me thonë, e shef njerin me gjashkrije, e shef njerin me brina, e shef njerin me dhomë të mdoja, më shumë, shpesh. Në forma ndryshme, jashtë që ishe ka kriju Allah, edhe kjo është, s'po thamë që jashtë i smund. Prapë po të cekët se, nuk thamë që është i smund, po ka shenja të cilët do të mase. Pre shenjave kur tjeti i zgjut, dhimbje krijes pas e për. Shkon të doktori, veshti ka mirë, hunën e ka mirë, fytin e ka mirë, gjakin e ka mirë, analizet e krijes i ka bot magnet në rezonansa, atë duboka incizimin, atë madhen, atë voglin, keti ka bon, kur gjohë, doktor të nënski, kur gjohë, ati i dhem krija. A i shkën e bani i gjomës hefte, e pastaj nëse nuk i hikët edhe për i gjomës, atërë, s'thamë që e ka, po mirë është me provu njëherë me qikë se qka është problemi. Edhe kur thamë të krija, dikush të ta vesh krije në gja, jo, mundet me dhim të kraj, mundet me dhim të koma, mundet me dhim çdo gjimtyre trupit, çka në trup, mundet me dhim dhe me konë sebeb gjinje. Mirë po prape potencoj, shkon të mjeku njëherë, të kontrollon mjeku, gjakun mirë, inqizimet mirë, këtë regull, si pas mjekësis ti je tip top, super je. Mirë po prap, dhimbjet vazhdojnë, atëherë që me pas, do me thonë është mirë dhe preferohet, që të mash këshill për dikujnë e cili është person adekuat e cili din këto sende. Si fati, të me thonë, shenja e ditë, simptomi i ditë është sududit, dhe në gjuhën arabe i thonë sududit, refuzim, këthim shpine, s'ka qef i ngratin mu falë. Heq, që aja përmin e gjamiën, s'mja përmin zjarën. S'ka qef me përmin dhe Allahon, një thu bandë dhe kër, shka të thuj, i dhu bane këtë, bjep sa të ka, bane këtë, në me thonë, e gjenë vetë vetën gjithmonë ma lartë namazit, s'ka më rakë mi falë për gjemull falet, e hamda falet, po hikmi namazit me gjemat, shimë. Apo s'shkon në gjami, nuk i falë sunet. Të ketë janë simptome të cilët është mirë njeriu me i bo rukje vetë vetës. Pastaj, me t'hik mendja si shpesh. Si e këto fluturon kjo, t'hupër. Opa. Mas 5 minuta vëpet, shka po, mas 5 minuta, ku jam, ku si. Dhe me thonë, Arab të thënë shurut hikje e mendjes. Nëse t'hik mendja si shpesh, habiter si shpesh, për shembull kitis në pazar edhe ven ketë lobovët e dinë se të ti kollaj vjellët. Pse menë si gitja të komedit kajkije, atëherë mirë është me shkutën e kush me vetë se shka me bon, apo e qish me bon. Për të cije madhe, për i tafshin madhe, i kutin gratë, i malit. E këtë kështu shpa. Ska takat për kur gjoj, hupët takat, shka në gjakin e ka, hemoglobinin e ka 180, ta mu i kutin gratë. I raskapit. Pse i raskapit se gjinte e kanë rejt të natën atë. E kanë dërmun gjinte të natën, edhe në fond, ase. Kur qohët mëngjes, në trupin e vetë, gjenë shenja të ma vjafta. Qohët, sapa, kur ta shohë vetën, ka kraj këtë shenjat ma vjafta i ka. Kjo ma shumë ndodhë në gjinin femrore. Ka dhe të djemë, ta më 90% në gjenë të gjinia femrore. Sidomos, që këtë pjesë, qafën, që këtë pjesë, krajën, gjoksin, edhe kofshët, në më dhonë nëse gjenë qpeshta, shenjat e ma vjafta, ashtë mirë me vetë dikan, edhe me vazhdu me hopat të cilët do t'i cekëm. E nëse i ka dikush ketë që të shka i cekëm, letesh mas derë se t'japë numërin e telefonit. Po në shala s'ka këtë pëqatime ketë që i ka një ratë nërë një.
raportin njeri-gjin. Raportin njeri-gjin. Ka gjinit të cilën e merë kontrolën njeriut komplet. Pushtet mbi njeriun komplet. Kësa i thënë mes kulli. Dhe ma thonë gjini e ka kitë trupin e njeriut pushtet. Për t'i ka në është fantastik në shta, a më ka realitet, vazhdashtë. Ka realitet mujë, dhe me thonë për fatë keqë, dhe me thonë edhe për fatë mirë, një të ngu për fatë keqë, pak si vonë në kam tek se kam pas në plan, dhe me thonë me morë laptopin, edhe me morë atë videobimin me u kalzu faktet të vërteta, dhe me thonë qeshka është. Nuk është problemi që folëm, dhe me thonë e kop komplet njeriu. Dhe me thonë komplet njeriu, vëgjudi njeriu, nuk e udheq njeriu, po e ka gjimi. So i thënë mes kulli. Për qemë gjatë rukës vajdashër, gjatë letimit Kuranit, kur të lexosh të smurit, se une nuk lejmë i thonë smur, po të sprovumit. Të sprovumit, ndodhë që e folë, se i në të kalëzën, piktuj të kalëzën, për shembull një prej rasteve që në ndodhë shpesha, që smur të janë shpe, kalëzën serin ku është, për shembull kursa konin gratin Cervenavod, ta kalëzën e Cervenavodën e ta vizaton ketë. Te që e shpia në djathë, atin majtë, pika jeti, unë jam i Kosovës. Ti për Kosovë e Cervenavodën, kështë të kalëzën. Se gjini e di vendin dhe të qënë atje. Për shemë, kena pas rast të cilën shumë raste, por një për raste për shemë të piktujt në Tetovë. Ne frishmi këtu në Shkup, në kalëzën ke vore në Tetovë. Filoni, beri filoni, ti lidh me qikedat, nëse këpesh ka në djatë, dera e voreve nuk ka, dhe me thonë nësej këfak. Bravo. Nuk ka, dhe me thonë, nuk ka bravo, janë që kështu. Kur shku ma ke për me qëtëm qatë vorin, për cilës familja është, për shka është kitë, kur shku me vetëm qatë janë vorin e filan familja, u gjetë vorë edhe u prish. Dhe me thonë, kjo është realitet, nuk jam të ju kalëzu, diçka se. Kjo është kur ta moret komplet gjini trupi. E dyta është mes gjuzvi, do me thonë ta merë një pjesë trupit. Gjini e kontrolon një pjesë trupit. Qish e kontrolon një pjesë trupit? Qëta e kam e më kalëzua? Jo që e di, po shembull konkret po ja. Keni pa e një prej rastave, një prej sireve që është e përhap në trojët tona, pa në sirë që mos me met 7 zone gruja. Shkon doktor super, i thot doktori, super i vezorët janë super, këto janë super, këtë. Kur të shkoje, ta ma flenë me grujën e vetë, sa punë me met 7 zonë. Qëfar punë e këtu ka gjini? Gjini kur gjohë si banë, trup atina kur gjohë që kur një farë domi, asë nuk e pengon namaz, asë nuk e pengon kur gjohë që aja është normal njeri, njëtën e përteqma është normal. Vetëm një punë e ka, qka banë? Mitrën e lidhë mitrën e nëmës. Nuk e le vezorën me shkuet e mitra. Kjo është një prej metodave të cilet. Apo e keni një të lidhën me, të lidhë gjini, i ka një lidhë, bure gruj i ka një lidhën. Ska vaj, qatë punë e ka, qatë punë me të lidhë, ti superije, normal, mësë me pasët bashorë të një, mashallah, ku vetë, hanë, pinë, zranë, keti banë. A më ku të shkojsh me bashorë të në tonë me fletë? Ska Allah. Qatë obligime ka gjini. Shembull konkret, dorën ta koqitë. Ta pinë dorën. Ka njerëzit vëlladashër, njof njerëzit të cilët pasi që kemi frika, po nëzën ndesh beson, ndesh më të 14 vjetë e kam një dorën e pime. 14 vjetë, dorën e ka pas të pime, se ka një që e ka dorën e vetë. Po, alhamdulillah, do kjo është me të kapë gjini një pjesë gjimtire trupit. Ka gjimë të cilët ka në obligime me të aprish bubrejke. Ka gjimë me të aprish komën. Ka gjimë me të aprish kryen, me të aprish syrin, me të... Do me thonë, për muë, gjitha janë të vërteta dhe të provume. I kam, do me thonë, jo që unë i kam provume vetë vetën teme, mirë po kam pa raste konkrete të cilët kam pas që këtë probleme. Mu mi o cek, jo një rast po 10-15 raste të cilët kam pasën seher për bytje, për shembull apo si rast. Kur e punë të mitra për inshallah dhe të cek në ma vonë. Ka dhe mes dhe do me thonë, seher i përhershëm. Seher të përhershëm. Do me thonë, non-stop me konë kime seher. Non-stop me konë me seher ke. Edhe e katërt është i thënë bimes si taif, me të prej kapak, me të mshu kapak gjini. Me të kalzu që këtu jam. Me të kalzu që këtu jam. Sikur që thash onë këthej.
Unë këthi natën, ajo e veç prejk njerë dhe e këshile për në vetë. Akun të hecë që një pare, të ka pa ti të flitë, se ki bu dhikrën, ki flitë pa abdes, ki flitë gjunub. E ka thonë prit pak, ti ka të që edhe unë jam këtu pare. Edhe të furat njerë, edhe mas një vetë bëzor me kur gjës të teke. Lusë në Allah në zëvëgjel që në banë për atyre të cilët e njofin këta. Vlajt ashtë, patat shumë e full, kem të këshirë saatin edhe sa kam ledhën une, pa më ledhë një qamet material. Po, edhe hoxha veç atë të këshirë saatin e më duke të më me di hoxha pak. Shkurtoje. Vlajt ashtë, këna mi cek lojt e sihrit, matë për hap me të këne. S'po foli për lojt e sihrit. Sihr ka për gjithë shka, vlajt ashtë. Marja një men. Sihr ka për gjithë shka. Ani për çka dojë me të bërë banë sihr. Ama ka njerëzit të cilët vetë vetës i banë sihr. Vetë vetës shkon i banë sihr, apo dikuna familjes vetë i banë sehire. Qish ashtu, shtaj kam ja cek një rast konkret, që ato shkajnë të karshjallkës e dinë. Ato të anëve tjera, inshallah, shkajnë, nuk shkajnë të mësue, po shkajnë veç ka përsimit edhe shofë. Ashtë një ujë i cili thënë ujë t'i kuq. Apo? Karshjallkës e dinë ku ashtu t'i kuq. Pak ma shqipi thënë cërëna voda. Po ujti kuq po i thënë anë. Dhe ujti kuq lojdashër ku të shkojsh me zri poshtë atë të burimi, gjenë tesha atë. Apo? Gjenë qerap, gjenë majica, gjenë donet mreshmet, jashtë me shka s'gjenë atë. Qka është puna atë? Qëta ju ka të zëmën shka është puna atë lojdashër? Ati egziston mundësia me konë vendbanimi gjimëve. Banën gjimët ati. Edhe gjimët për me arë të kënjëriju, për me hinë trup njerit, i ka dy mënyra, të cilët janë të këne mas shumë të i përdorën. Ose të vinë me imrin tanë dhe imrin e nonës. Ose vinë me imrin tanë dhe imrin e nonës. Edhe të të me ditë lojdashër se gjimët i dojnë në 4 loje. Ka gjinë tokës, ka gjinë tajret, ka gjinë zjarmit, edhe ka gjinë tujit. Edhe lexojsha një ditë për këta, tash në botë, kur folin për një njeri i cili supozohet që ka me pas pushtet në bike, folin që ka me pas pushtet në bike 4 sendet, dhe me thonë bi ujtin, bi zjarmin, bi tokën, edhe mbi ajre. E pse i ceka këto, se magjistarët shkronjët e gjimëve i ka ndame. Pse ta merë emrin tanë dhe emrin e nonës. Edhe e këshirë, për shemë emri atë është Muhammed, emri nonës Makbule. Shkronja e pare për bashkët është mëja. Apo? Edhe është ta e këshira i mëja, jo që e këshirë pa jetë di. Në më thonë, kjo mëja, shkronja më, është prej shkronjave të ujit, është prej shkronjave të zjarmit, është për shkronjave të tokës apo tajre. Nësa është për të ujtë, e pajmali thot qëtin e ujtë. Edhe pije ujtë. Nësa është për tokës, thot vorose dikon, qëtin e në tokë dikon. Nësa është për tajre, thot lidhe me naj dekë dikon, tajre të ka pa ajre. Nësa është për ujtë, thot gjuje rejkë. Allon këto i dojnë që këtë mënyrë, edhe ti mas nejna e banë. E ku tha se ti i banë se i dhe vetë vetës, qish i banë se i dhe vetë vetë, shkon në ceve nga votë, edhe ti për më ishnosh kur ti lajsh sinë, qka dush me bone? Me lidhë në e tesh ati, apo? Pa qare, do me thonë, shkon ati, e gjini për martë të ti, thash, mënyra e parë është me emrin tanë dhe emrin të nonës, matematikë të cilin e dinë se i bazë, magjistar, edhe mënyra e ditë për teshës tonë. E kipa, kur qëkështë të se i bazë, të këtë magjistar, se mu më ndodhë, vinë për me fri, hoqë thotë e kam një tesh të atina, unë sos punë me tesh. Jesë në sos hoqë punë me tesh. Veç se i bazë, sos punë me tesh. Se me njësën tonë, na përmet njësës tonë, gjini e dinë se ti kushije qka i edhe vind futën në tropë. E kur qëkështë qëtaj, cërve nga voti e merë një tesh tonën, për shembull, edhe e lidhë ati, për qka e lidhën, e lidhë për shembull dhem krija, me të nalë krija, edhe e lidhë. Ato të gjithë qka janë ati, ato të morin nërë njerë shumë, e filoni, tak vind të ti. Kur ta shofin gjinin ati mrejna,
Ati dhe qërë për një 20 ditë më zgabo me preksit dërmënën që tek, se njëna grupë, mafiash, ati plot janë. Më zgabo me preksit mitna. Edhe 20 ditë e le. Qa ki bo ti mas fari, qa ki bo, i ki bo shirkë Allah, spantale. E ki vnu Allahun pa mos. Edhe kur ta shosh vetën rahat, superja mo që, i kam lau sinë se në vod, më të qelën sinë të edhe qishtë. Tu kanë qelë sinë se i ki pas njët në sinë. Ka arë gjinit i ka plas njët e syve, edhe u kri mua beti. Se gjini për menet në trup njërit, vajdashër, pa tjetër e ka me lidh njëje. Adhëm pa tjetër. Ska shonë sa menet gjini në trup njërit pa njëje. Për këtë edhe Allah s'pante dhe të më mishelin në fëthati fil ukat. Dhe kërkojmë mbrojtje prej shqerit atyre të cilët i fri njëjeve. Se për menet gjini në trup du të me lidh njëje. E ku ki dhimbi ma shumë qatë janë njët ma shumëte. Shkon i ban hijomën, shembull konkret. S'mundit, shkon i ban hijomën që këtonë. Kur ta shosh hoxha të mdhim shumë janë të më morë mend, valla, o janë të morë mend, unë e di se janë të plas njët që i ki pas këtonë. E dini atë ditën e pejgamberit, argument nëse doni me ditë është atë ditë e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, kur vin mbrëmje, vin shejtani në kafkën e secilit prej juve i lidh 3 nyje. Apo, kush qohet e përmend Allahun zgjidhet 1. Kush i fal namazin, kush merr abdes 2, kush fal namaz 3, edhe çat ditë në sabat qohet i zgjedhshëm, edhe plot energji. Për ndryshe, tha qohet pritafsh edhe i malit, s'ka hiq, e ka kapët plokshtia. E dhash kur qëkësh ati, kur ta lidhish atë të shëntone, vina i gjini, i ka 2 opcione. Ose njët i prish, se qdo njët që ka lidhët trupin e njerit prej onës gjimve, në lidhët për me të bot dam tije. Të lidhët dam me të bot tije. Dhe sa ma shumë njët që i ka njëri ju në trup, me dalë gjini, sa është i lidhët shumë fort. Për shembull, një smun që është 20 vjetaj, Allah alem sa njët i ka në trup. Allah e din se sa njët i ka në trupaj. E këtë këto njët do të më prishën, do të më plasë, apo do të më zgjidhen, që me dalë gjini me qenë shumë ma letë. Për këtë da shkon njeri ju ka njerë vetë vete si banzire, qish e merë një tesh fëmija i ka natën edhe shkon atje e lidhat teshën aty, edhe ajë gjini shkon për, trëp shkon të gjini aty, me koni smut, në kri ma vetë. Po e cekit që këtë gjinit, si dhe mos Ramazan në vajdashka, prej përvojës po foli, se njerëzit mas problemi ka në Ramazan për gjimve. Kush ashtë i smut për gjimve, të leoshin matë madhe ka në Ramazan. E dini pse? So lëviz shejtoni lërshëm. Mas por është i lidhë për Allah s.w.t. Po edhe fillon njeriu ibadetet një shtu. E kur të shtoj ibadetet, lëvizet janë shumë atë vogla. Për këtë lusë në Allah në Azza që të nga ban për atyre të cilët i dim këto sende edhe ruhemi. E ke po, smuhet dikush, fëmija kur kanë me shka e lojnë si të vëzni. Shka me rruj pak në vetore të lojnë asin, se i nalet këtina, i nalet Allah. Qësë i nalet? I nalet, orë me dorë i nalet. Ka pas mësish, a e ka pru një gjena, të edhe plus edhe një dhe ka stabilizu një 15 minuta, ju ka po duplo ajo. Lojët e sirëve të cilët janë mas shumë të të përhapta të këne. Numër 1, sirin damjes. Kur thamë sirin damjes, mos i shkoj e menja që e damë veç burin për grujës. Kjo po, ndohë. Mirë po e donë babën prej nonës, e donë babën prej evladin prej nonës, ndonë shokin prej shokin, ortakin prej ortakin, dosti prej dosti. Kjo është, për këtë edhe Allah e të një ditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka thot, shejtani e ka fronin ku e ka nuj, për mi ujë e ka. Edhe vetë në mbrëmje, në akşam vjen ato gjë, çka ki boti unë i kam bo këti, unë kështu unë i kam bo kështu, unë i kam bo kështu, unë i kam bo kështu, unë i kam. Ku të vera një unë, ja, ti çka ki bo thotë me dojta burin për grujës. Au, thot punën më të madhe pa vo. Çohet i blisi tak, jashtë venin, edhe ja pa kurorën e vet, thot ti ki bo punën më të madhe. Për këtë, gjithë ma besnik, shka janë, kur ti të sirin damjes, gjinja është ma besnik, se shka, shpreson mos për merat Liga në Shampionit edhe ngritin. O dhomë, kur ti të sirin damjes, gjinja është ma besnik në punën e vetë, pse, shpreson se nëse jarin qëllimin, e merat buroj atë farë kurorën që ka iblisi shetoni dhe mund që vejnë në vetë edhe knaqet pak për disa minuta. Kjo është shkurt, vajtashë. Po ju thamë shkurt, me ju cekë raste, me ju cekë me 100.000 raste dhe shenjë, a për mënirën e shërimit, ka me folë mënirë globale. Se për shërimin gjdo rast, vajtashë më në ment është specifik e frimjes, rukjes, që gjdo rast e ka e shërimin e vetë. Ashtë muhabit.
janë disa sendet përgjithshme, për këtë vlerë. Ama ka raste për shembull, ka raste që kena pas ashnosh njeriu veç me një ajet. Ja ke lexuar këtë Kur'anin s'ka lëvizin gratë hiç. Veç. Veç për shembull, ja lexon "Wala qad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun". Me të vërtetë gjinët e din që kanë marrë prezent para Allahut mend i dalin. Lexoja bekarën s'lëvrit hiç, si pulë. Lexoja këtë ajetin mend i dalin. E për këtë tash në fund do t'i cekim mënyrët e shërimit që vlen për të gjithë. Kjo është i pari, vëllezër. Shembull disa sinjale të sehrit ndamjes. Ingrate e ka desh atë çikën, janë desh pe vitit parë në gjimnaz, vitin e ditë gjimnaz, vitin e tretë gjimnaz janë desh, vitin e katërt janë desh gjimnaz. Ka desh e ka lip se ka dhonë, a munu me mor se ka dhonë, 100 dallavera se ka dhonë, ja ka mor e ka dhonë se ka dhonë. Në fund më martohen me 100 qamete. Si të fejohen, ne e sret të s'du mja pasurat. E si ndodhe që kështu vëpet ashtë dhe që ka të shkatë. Duhet me shku. Apo, buri me grujnë super i kanë pas raportet. Mashallah, mirë i kanë pas raportet. Super, muhabet, mirë, super. Kur të ashosh për një dit, katastrofë. Shenë tjetër. Për shemë të i thu grujnë sa u qovë, a flete, krisë, shere, e përlamja. Ka problem. Qep gruja me ftyrë, thot valloj, si e të qaj. Si të më dukti mu qaj. A ka. Ta ka zhe një rase, një vla, një inspiroj pak, një kalzëve. E kanë fri një gruje, vla, s'ka ndodhë të me kjo. Ka ndodhë shtetarove, kanë frije. Masi që ashtë në moshën, ka thonë subhanallah, mas 40 vjetëve kanë pa vënes burin të ftyrën e vetë. 40 vjetë e kanë pa ftyrë majmuni. Kur e kam këshire ftyrë majmuni. Po pse, vla, doshë, sendin e parë gjinja, hinin trup shkon krije që këto të shkon. Të truni, edhe qip për shka tutësh mas shumëti, shka ki droti mas shumëti, për shka ki panika mas shumëti. Për shembull, panika ti se kime dek, ta mush menën që kime dek. Për në me të mush menën që ti kime dek. Ta mush menën, për shembull, ki panik për zemrës, e ki pas dikant të mund për zemrës, e ka ka për frakti, ka dekën, edhe ti ki friki fraktit. Tamam, hin gjini, zemra njësë hejtë shpet, rej shpet, edhe ti më njerë ka për fraktit, di qa, mule, kur që është doktor, të superbe ki zemrën, loqë ki. Për këtë thash sedin e parë. Ka shumë ase po, mos të zgatë nëse u pas kanë bu, 49 minuta. Deni fëtot mu më një. Inshallah, sa problem. Pa më ledhë shumë material, Allah. Kam i mshu shkurt, mos të zgati, seri dit është, e para thamë është serët të frikë, të nashtë mas shumë të kjo, serin damës. E dyta është serrul elem, serë për me pas dhimbje. Qish është kjo? Gjinje ka thash veç një detyrë të këte. Me të bodh dhimbje, me një gjityrë të cilën dëshiron dikush. Si që thash për shembull, trupja jo të super, është normal, ngon Kur'an, se e ka raste shkon një frikë që për koncept një rast, në thirrja ai vllai po lexoj Kur'an, lexo bekarën, lexo ata, hyç vlla, hyç, normal njëri, edhe mura një farë përshtypje se pa po vezvese njëri atë s'pas ka kur gjë. Edhe po e veti që shka ban, shka i e tham fakultet, jam sa hoxhëm kam edhe një provim, sa punë me dhon provime. Valla thot, hyç, sa punë, hyç. Pse lisit? Ja nisëm i lexua ajetet e ilmet, diturijës. Kur i thesha, mashallah, ki kam e gri fakultetin, Turki kina me që magistratur, me të ditë që një ratë. Onaj sendin e ka pas veç për dituri, haj për këto sendet tjera ako normal njeri. A më me mësue, jo. Ka sirë për rësk, e njof një rast, ku shkën e flina për rësk. Ja ka pas sirën që mos me pas mishteri, ja ka në stërpik për shembull, shtaj ku me ditë se sa biznesmena kanë marrë me afrijutit. Po kjo është realitet, po jo kalzet, më thonë, thash muni me duru, ndosha njeriu e duron njeriu, sigur kjo moni aliment gjithmonë këtë 5 gramshin e duron, mirë po ku shkojnë vazhdimsi, bjen. Edhe ka njerëzit me zemrat këqija plot, ka vllai dosh.
Plot kuptim. Po e kallzoj vetëm një rast, kur I kena marrë te Aisha. Foto. Veç foto janë kohë vllajtashë, po ju tham bi 5000 foto janë kohë. Veç foto. S'po foli për tesha tjera. Veç foto janë kohë 5000 foto. Po ka pas fotot njofsh. Po kur e shifshe ata, ka pas e hire pita isha firmës, vlo, komplet firmës, me emra, me bemra, me direktor, kur shasht me kursa. Ka pas politikan. Me emra, me bemra, I kimi në qizimët, kush nuk e besan, lirisht mundet më ardhe, o për që I thamë qek, qire slikën, shka kalip, shka s'kalip. Kjo është. Thash edhe, nuk ka sindet të cilët, bëhët cili për një sebeb. Cilit bëhët për një sebeb. Për qatë sebeb shka e ki, qatë I ka me troka. Cilit dytë, cilë është I përhap tek ne, është sihri mos martesës. Ramadan, I ka bo 40 vjetë. Allah e inshallah. I ka bo 30 vjetë, 35 vjetë, sy delë Allah. Sy delë, leq. Mashallah pun po, magjister po, mos e këshini në me të vetive. E këto ngucët ma shumë njëri me tjetën se njifën, po s'do me thonë se gjithmon I ka fajtë seni. Mirë po, 90% rasteve, vallaj dashur, do të kallzoj, 90% rasteve vallaj din e mas mirë ti ka problem. Se ka dikush nuk martohet se shtëpi nuk ka vallaj dashur, normal është, nuk ka shtëpi, nuk ka ku e çan rrugë. Ka dikush nuk martohet se nuk ka punë. Mirë po, ke çon mësitin. Apo vajzës, për shembull vjen mësiti. Super mohabetet janë. Loçkja. Mirë, këtë puna veç me thonë po, për njëherë, prishën teme. Kur gjohë, para herë kur gjohë. Mirë po këtë I bot një 4-5 herë. Të herë vlojtashër. Kjo në sirë I prishës, këso I thënë sirët të frikë. Apo sirë në hënuse, dhe me thonë me metë gjithmonë beqare. Inshallah nuk kajnë këtë tri tonë, nga rabë dhe qasë sirë. Edhe kjo është e përhapën vinët tonë. Ka shumë vlojtashër, këse raste muj me cekën 100, për shembull një për raste vin shoqem, do me thonë vin familjar 2-3 shoqe për me fri njonën për shembull, tu 30 bin, tu të 4, të banë për njëherë nuk tu I fri njonës, tu të 4, të qatë problem. Edhe kjo ndodhë. Kjo sa është veç të femnët, mos ta morë dikush veç të femnët, jo, ka edhe të djemë. Ka njofë në raste, ku djali vlla, sa punë më martu, ka shku I ka buruke dikush tjetër, edhe alhamdulillah, sot e kësaj dite, është I martu më Allah I dashtë bereqet ja Rabbel Alemin. Pastaj vllai dashur, asirul mahabba. Siri dashurijës. Siri dashurijës është e dom, për shembull do një çik klasë atë, mirë po ti ku me ditë si avana zvithera punën e modhe ata këta. Smunë, shkur qish me ta, qka ban? Shkon ban se hire. Ja merë do një flokë kasajna, apo ja merë foton për Facebookit, besoj që e kanë cekë një rast, do me thonë ku njoni kërkom për më martu me njonën me fotot të Facebookit, të këto dokumentet Aishës që ja kemi pas morën, do me thonë ato fotot, kur tham ja kemi morë, jo që ja kemi morë ne, po nga kanë konë familjar të asajna, nga kanë konë neve, mos të kesh kuptonë aty kështë ato, jo, familjar të asajna, kanë shkret dëshit që me pastru atë ven, edhe kanë shku vllaznia, kanë pastru sa ato janë tuk, I thot gjinit, shkojnë të trupi asajna, shkon të mendja tina, edhe ja bat në gjallin, shka me po vëlla, me apru këtë dënjojnë edhe atë gjallin, thot ki maj mirë se ki s'ka. A në ashtë tanë zbirani gratë. Edhe kjo ndodhë. Edhe kjo mundet me në ndodhë, për lusë në ndonë asë gjë që mos në ndodhë, ja Rabbel Alemin. A sihrë të khjib, sihrë I hamendjes, duke që ki bo një puna më, se ki bo. Ta mërmenja me thot, I kam ledzu për 5 faqe sot Kur'an, ja bes I kam ledzu. Së të ndodhë neve me ledzu ma mos, sa gla, e kam bëjt një etiketa dhja, një di, e shtaj I dishim tash, sa I ka lujta, një di. Apo, për shembull, a kesh, as kesh, a bleta buk, as bleta, amo non stop që këtë problem, Edhe kjo, do me thonë, është prej serëve. Ka sirrul gjunu. E këtu vllai dashur ka munal pak. Hajde inshallah. Ka sirr për me të bo budal.
Po, vëllajdoshër, 1.000.000%, përmes 75% që janë bardovët, janë smut për gjimbe. Unë këtë thamë me plot bindje, edhe muj me silla argumente, 100.000 argumente. Unë bardovët që janë të ne, për në Kosovë në Lipjani qenë, spitalin e Lipjanit, Shtime, spitali Shtime, së të ne këtu e bardovët në ashtë. Vëllajdoshë, përmes 70%, s'po thamë 100%, po edhe nëse thamë 100% ashtë thamë zgaboj. Përmes 70%, lidhisht bajve në Allah subhanallahu që kanë problem gjini. Thonë ato ose kanë sehire, ose kanë sulm gjimbe. Edhe atë, për u gazaj një rast, që vetë e kam pa, do me thonë gjini, që asë i lojë serje, ka pas për në bo budalë. E veç ku me që këtë smutën dhe këtë qenjën në katën e 7. Do me thonë ku akon spitali ushtarak. Në katën e 7, edhe është filan doktori, edhe mirë një hapa, jarova dhe imlet e hapave në kacëke, qarë me pikjo. Diazapan, edhe një tjetër e harova është. Jo. Qish? Leksilium me ketë, Allah, ketë, vesh me pi që ketë. Allah, bilaj, kina shku e kina vetë, sinqerisht, vesh me këshira ashtë për një me që atje veni. A ne dishme si ki, s'ko shumë sa me shku atje. Kina shku në spital, për e me në katën e 7, filan, a ka filan doktori po, ashtë filan doktori po. Edhe, do më thonë, në me rukje, është mund shumë mirë dhe nuk ka nevoja së propas. Për këta, shpesh e di thonë, kur shkojsh në Evropa, e ki po shaka stres ka ingratë, ku ka be stres në islam. Qa është stresin në islam. Allah alem, ti ka litë që toni do një, të ka po stresin kërën tonë, se ti për në ki stres. O gjo, shumë janë depresion të madhë. Allah alem qëfar gjini madhë. Se s'ka shumë ca, shka, para me do pi hapa për me zonë gjumi. Kjo është, për këtë vajdoshë ila që ka. Pasaj tash, ndodhë dhe një serë, është seri lidhje, me i lidhë burin me grujës. Serë për me, dhe me thone, e kuptoni qështën e të lidhë në burit e grujës. Ka serë për shembull që mos në metë 7 zonë. Ka serë një amit fëni. Që është, dy sera janë të kundër. Për shembull, ka serë, s'ka shumë sa me metë. A më ka serë të ma metë, se cilën 13 mujtë 4 të në aborton. Për shembull, i banë 4-5 abortime. 2-3 abortime i banë. Se ti bojë 2-3 abortime, vajdoshë lirë ishtë njëse me rukje se, apo i dhem funi barku. I dhem funi barku, ti ku qitët koma e djapë, ka dhimbje në funin e shpinës. Këtë janë shenjat të cilët do të mira vetit mas. Për këtë lusë në Allah në zëgjet, që të në banë për atyre të cilët mundohen. Qish mu shnosh? Mu shnosh është shumë letë, vajdoshë. Veç banë musliman shnoshësh. Që ka që? Anë shumë tjesh, banë musliman shnoshësh. Presenteve mësë shumë të që njeri unë ndihmon para dhe gjatë procesit shërimit dhe mas procesit shërimit është namazin. Valloj dosh nuk ka send i cili ndronë, ndesh pise hirit, ndesh kur ti ishi smun, ndesh masit ti ishi smun, sikur që është namazin. Valloj bilo kemi rast, edhe di dhe jemi të bindqë, ku personi i cili porosit sihrin, personi i cili porosit sihrin për me i posë sehirin filonit. I thote, që ka shpare t'ja bani sehire filonit, shko na i mi posë sehire, i lemrot se i bazit këti personi që ka porosit sihrin dhe thote se ka pësiri. S'ka shansa, falë namazin. Se ka pësiri. U mita të posirë. Ka impritë me gjithë sa tonë personi i smut, femën, ka impritë dhe se i ka nërë mes ditë e veta, menstruacionet, edhe ka në gjithë do në përmendit të Allahu subhanahu wa taala, qëtër e ka pësiri. Moj ka posirë me slik, me imë, me këtë lojtë e sirit mund shumë, këtë lojtë e sirit mund shumë, se ka ko. Heq, e ka impritën, edhe, do me thonë e dina fort mirë, se ka ndalë ato shkrimet atyre dhe i kemi pas në dorë dhe i kemi, edhe sot e këtë ditë i kemi ato ankesë që ka ankocë se i bazin me këtë personin që ka porosit seri, dhe se ka pëseri, valla, falë të s'ka shansë me ka pëseri. Ka e thonë, po, kena me pritë, kur t'i vind ditë, edhe e ka. Pasaj dhe doshë janë disa ibadete të vogla, synin njërit janë shumë të vogla. Shumë të leta, ama të mbrojnë për hesab, dhikrat, përmendja Allah.
një dhikër të cilën shumica për neve harojna, kur hi në mbajnë. Ndesh më pastruhe, ndesh me kri nevoje. Shumë e lehtë është. O Allah, kërkojmë mbrojtje prej gjimve meshme dhe gjimve femre. Që ka që? Shumë lehtë. Elhamdulillah, sot këtë telefonet i kemi të menqë. E zripë mboroja muslimonit. Edhe mëson, funit e shkun me një letër e në gjitë para së mi në vecej që sërë të të në tejtë. A dini sa të mbronë kjo vëlladoshë? Kjo të mbronë pa e sapë, se në momentin që e thu këtë lutje, dhe himë banjo, mo gjini ti nuk të shefë. Ta më thonë, fillon gjini, ti boshi pa dukshëm për gjini. Jo për këtë gjinë. Ta me koni smunë që e ki gjini në trup. Kur të ishë mrejnë e thu këtë do, nuk të qefë ma i gjinë. Nuk e di ku i e mo. A e di që në banjo i, a më ku cilin vend nuk e di. Kur e thëna këtë pse, vladoshe egziston një lojës, një problema është, edhe kjo është në problemet më dojë është, kur gjini, apo gjinesha, dashurot të njeriu. Kjo është problemi ma. Kjo është problemi ma. Pse ka hish shoqi me bo banjo, ka shtu muzikën, kënën, këse, laot, ingratit, gjisati, njësat në banjo. Ka përcit dënjone, ka pa vlosh, ka me pas këshiret djerë, lopi ka hije. A dhe kundër ta. Ka një femna, për shembull, vajzë re, ka një më pastru, as këtë doar, një sak, 45 minuta në banjo. Pastaj, se do kërkan hiq, kamerat veç vetë me net, full me vetin e vetë, shpesh herbohet gjënup, non stop, për shumë, se cilën tretën ditë gjënup, kur qohët sabak, kur ta shofet ma vjaft, këne ka qafa, që këne ma vjaft, këtë kofshet i ka ma vjaft ta. Këto këtë janë loj dashër, që sa let, një do e vogël, e merë nësën. Do në kur dalë shmi shpi, Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Këtë dini, Bismillah dini me thonë këtë, tawakkaltu ala Allah dini me thonë, wala hawla wala quwwata illa billah dini. Që të veç e radhitjet, a dini sa të një mëmë dhe dashë. Wallahi, billahi dhe gjini me desh me të boti shkati, për një me kona, di kështë armiki atina, me desh me të boti shkati për shumë. Ka me kalzu një rast. Shkojna me gjithë një sirë. Ma bani Allah se ju kam pimë, vëllë më duket. Shkova me gjithë një sirë. Mirë po, kur kina dollë 4 persona për shpijës. 3 kina thonë këtë do, realitet, 3 kina thonë farë si kur unë me thonë. Ato i këshin pas thonë, tu 3 tonë i kësha unë me thonë. Shkojnë atë sa sirë. I bajnë rukje e frinë, ata thotë o gjosë, gjini thot e kanë shevë vlasirën, ku e di, ja kanë ndru vejnë. Po që shbja ndrunë, ta më rëvesh në ato arë. Mirë, hajde në u këthim të shpia frinë në frim, për zditi. Kur dalë, pa një një donë, këtë e banë në këtë donë, një po më këtë, bismillah tak, edhe mo gjinës të shërë. Kujna të shku, bashkajna të shku, a kajna të hecë, këna shku tërë të vejnë, bismillah këna gjithse. Edhe ka shumë lojë, që të lojdoshë, po ju ka të përse, se dhe shka të shkon mene mundet me ndonë. Preseneve të cilët për mu ishte, jo që une, dhe me thonë, në atë aspektin si kur Ibrahim e Lesam, kërë ka thonë Allah, në ka të zëmë që ishte gjallë, vdek, në ka thonë pësa, a në këtë më zonë besë mua, ka thonë, o, zemra, të më qëtësot, ka thonë atër e mirë, me të do, kafsh, edhe i kanë gjitë. Jemi konë duke po rruke me një venë, dhe tash. Lebrot e vlove, Allah me shëroft, Allah shëroft, sa dhe ashtë e smunte personi, Allah shëroft, bani amin, dhe tash, bani amin. Allah zëtë smunte, Allah shëroft, ja rabbe dhe amin. Ka, dhe me thonë, ko gjani ko të ka që nështë të smunte. E fri, shkët e shpia me lebrot e vloj, ka, dhe me thonë, ka ora njatë, natës, Allah sëllam, nësi i vloj, mirë, mishë në shkajtë, pa mirë, thëtë vok, Allah thëtë, e ka në shtivë, gishtin në gips. Unë në atë mende, ja ka në koqit gishtin, se gjendë të koqit, më shënë, ta koqit e tonë në qështo, mu që këtë shkupin me ta kështu pa djave. Ja ka në koqit gishtin, une, ja ka shti në gips gishtin. Une në atë aspekt që kja është të më thonë, ja ka në koqit gishtin, ishte e smunët me, ta shlo, kollaj me kje, a ki vajullirit frim pati, shtire gishtin vajullirit. A vajullohet e ka shti, normal, e ka shti vëlla u kri puna. Më në gjesë, ka satin non, Selam alaikum, shkajtë për vëllohi, mirë shtë në shatë, e kam atë vëllatë zemrës e kam, dhe më thonë se më skutani që
gjithë se cilit ja qeli njëtë natës telefonin. Në arën e këta. Atë vllai kam të zemrës, selam më shkajtë vllai mi është në shkolla që tha, apo ja kanë shti kom gips, sot më po thash të kallzova me vllai njerëz tinja, më u lidhi. Amo ai vllai Allah i shpëleft, nesër më ka kuptu mu që unë s'jam të kuptu atë çfarë gojnë po. Kur ma çon spikën? Gips, ja di kur ta thësh dorën? Me shtin gips. Tu di kom të këshin shtin gips. Edhe mu më duke pak se e di se që mësa jetoj që vlajdosh të dhune e kam të kalzu juve e di e vetin tëmë në me dhonë që shumë absurda është. Edhe shkum me frin ish akun e gjumon, sigur sot e di. Gjini kërcënohet neve dhe të ka me shtin ketë në gips këta. Sigur mu mi frikë që atë e shpërmendja. Edhe dërman. Ko dhe shumë e full, në e bani Allah, në Allah, u është për ditë. Ja, po mërit. Allah është më leftë hoxën edhe pse do më kjo temë është shumë e gjatë që e cekje dhe hoxha për shërimin është shumë pak në ki folë për Allah i të fort. Ju ka të musliman me konverç namazin, apret, ma në shtaj qëtet. Muslimaj edhe 40 minutë. Allah i nderoft, do të mundohme që kemi edhe me sa më serios, po njëtën po që e cekje dhe hoxha që të ligjeratës, që njeriu nuk duhet friksohet, po duhet i mbështetet Allahut subhanahu wa taala. Sa njeri i cili mbështetet Allahut subhanahu wa taala ndihmë Allahut është me ta. Mirë po kur Allahu don ta sprovojë dikonin, mundet me qenë edhe me namaz, edhe me Kur'an, edhe me gjitha. Mirë po sprova ati është që Allahu don ta sprovojë që e ceka në fillim, unë kur ja fillova, që zonin e tij ta ndëgjoje duke bë dua, duke lexuar Kur'an, Allahu mundet me sprovu dhe me namazli, edhe me një njeri i cili është me ta të mirat. Mirë po ajo është prej dashurisë që Allahu e ka ndaj robit tina. Ndërsa e kundërta ndodh kur me një mëkatar, me një gjunaçar, i cili asnjëherë nuk i pendohet Allahut, ndoshta edhe para ta është sinjal që Allahu e don në sprovon që ta ktheje. Dhe duhet ne vazhdimisht bëjmë ibadet Allahun që të mbrohemi. Andaj pyetjet do të jenë, besoj që edhe hoxha do ta shtjelloje, po sa më shkurt inshallah, që mos ju lodhemi edhe juve. Po ju të cilët, domethënë, keni ndonjë obligim familjar, jeni të lirë për me shkuar, mos u thotë që ju thënë që ke ismë në ti shkoj tash. Që mos u thotë, të lirë jeni. Andaj pyetja e parë, e kisha lutur hoxhën që të jese sa më i shkurt inshallah, në përgjigje normal, se elhamdulillah ka material hoxha shumë, edhe është duke lexuar për këto tematika shumë. Andaj edhe materiali i tij ndoshta e bën që ai ta shpjegojë çdo gjë detajisht, neve na u kish konvenu sa më shkurt e sa më pak. Po jo, qysh tek edhe kështu me radhë. Allah i shpërblet për përgjigjen e ftesës dhe këtë temë të cilën e ka marrë. Pyetja e parë është simptomet që njeriu smuhet prej sihrit apo xhinit ashik. Urna hoç. Edhe shka ashik ta dinë gjë. Se tash domethënë ashik e din këtë, duke se turq është fjala ishq, domethënë dashuri. Domethënë sihri apo xhini dashurum. Thash për shenjave të cilat i ka, domethënë njeriu, nëse sheh ëndra si shpesh. Ëndra të fllëçta. Të mirë. Tamam. Allah shpëtet na kërkoj. Domethënë ëndra të fllëçta, të cilat njeriu shef duke bën marrëdhënie me persona, nëse janë të shpeshta. Domethënë nëse ndodh që vallaj, nëse i ri o vllai, normal është me bot. Nuk është mirë, por nëse janë të shpeshta, atëra është problem. Nëse ndjen që kur të falësh, apo kur të bish me fletë, si kur me konë dë një person nga teje, me fletë, ndjen, dhe më thonë keni farë ndjenje që dikush është në sopë me tije, nëse zgjohesh më ngjesh dhe shef shenja në trup, të ma vjafta, dhe më thonë si kur ploqe që këto, shumicën e rastëve i kinë që këtë pjesën e gjokësit edhe kofshë, 90% janë që këto pjesë, dhe më thonë. Këto janë shenjë, janë simptome që ka dhe tjera, mirë po janë më të dukshmet të cilët gjinja është ashik. Apo nëse është martuse, do më thonë gjatë martesës, ajo shik i bën rezistencë, mirë po ekziston mundësia që mu martu personi, mirë po kur të fleje me bashkëshortën e vetë nëse ka pengesa, do më thonë edhe kjo është shenjë që ka shansa me konë edhe ashik. Allah shpëleftoq. Pyetja tjetër është, mundë me hi më shumë se një gjin në trupin e njeriut,
Dhe është mirë me folë për këto tema shumë, domthon njerëzit të cilët zakonisht folin për gjint, domthon është mirë shpesh me folë, apo është muhabet jo i mirë. Domthon këto janë dy pyetje me një. A mundën me ime një trup ma shumë se një gjin? Po mundën me ime, vëllai. Domthon ati argumente ose nuk ka argumente, domethënë prej Kuranit edhe Sunetit që vërteton një gjë të tillë, mirë po praktika e përditshme, domethënë tregon se ekziston mundësia me hin trup më shumë se një gjë. Domethënë ka, pasi secili prej neve kemi një karim. Domethënë kemi një gjë shoqërues i cili din të kalumën tonë, ta nuk e din. Andaj edhe për çështën e bazës të magjistarit, të kalumën mundet me ta kallëzum detaj, atë çka e din ti, edhe se i bazë e din. Kur gjon nuk im shef ata asaj, se ti e ki gjinin shoqërues, e ki domethënë USB të cilën i merr informatat gjini i se i bazët, edhe ta kallëzon të kalumën tonë këtë. Mirë po ta mos mundet me ditë. Domethënë ti e ki një gjim plus edhe një atë bon dy, domethënë ka shansa që me i më shumë se një gjim, provoja vërteton një gjë të tillë. Domethënë edhe jam i bindur që në 1,000% që ekziston mundësia me i më shumë se një gjë. Edhe a është mirë të folet pastaj. Vëllai në këtë kohë jo që është mirë. Unë e kam mendimin që ndoshta është edhe vajzë po vëllai. Pse vëllai njoh njëri që akon 40 vjet i smund të vëllai. 40 vjet i smund. Unë më paramendu domethënë me dhimbje krije 40 vjet non stop. I ka jetë skit doktor të dënjos, Slovenia akon. Analizave, në Bullgaria akon analiza, në Gjermani, Finland. Ku i kanë thonë dikon ka shkuar me bo analiza, pas gjithë kësajna shërimin e ka gjithë Kurana dhe Sunet. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi kush e largon një breng një muslimonit, Allah ja largon një breng për brengave. Jo që më bot tim non stop më shtjellu, mirë po me ditë besimtari muslimonit që ekziston mundësia, shkojnë doktor këtë normal rregull, me ditë që ekziston mundësia që mundet me kon dikush i smut dhe shkon e bën një provë, sprish kur çon, domethënë ma keq sprishon sa mungon. Allah shpëleftoç. Cilat janë tiparet e një rukjegjie dhe lejot në bëhë rukje në njëri i cili është domethënë me moral apo me ibadet katastrofë, i cili domethënë nuk e di ato tematika, lejot në bëhë rukje. Tiparet. Vëllai dashur, çka është rukje mas mirë është njeriu me i bu vetvetes. Nuk ka vepër më të mirë se njeriu me i bu rukje vetvetes. Çish i bën njeriu rukje vetvetes? I lexon Kur'an vetvetes, e merr dorën e vet, e vendos vendin të cilën i dhan. Edhe fillon me lexu Kur'an, apo fillon me lexu duat të cilat i ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është më e mira e më të mirës. E mirë po, ka dënjerë shejtani i mashtron që mos me shku te rukjegjit, ja kujton gjithmonë, qeron, do shme kompjative 70.000 që hinë pa hesab. Domethënë, prej 70.000 njerëzve të cilët do të hinë në xhennet pa llogari, janë ato të cilët nuk kërkojnë me u bë rukje. Ma ngratë cigarën e qënë kavallo dhe do të gjithë me kompjative 70.000 valla që hinë. Këtërsi kanë ato 70.000 që hinë. Domethënë, shko ban rukje, mos e mërë qafë vetën se këtërsi kanë ato të cilët janë 70.000. Ti parët, aq sa ma i e afër Kur'anit dhe Sunetit, aq kime pas sukses. Edhe ku thamë të suksesi, vëllajdashër kam fillu me pas bindje se suksesi është, jo që kam fillu me pas bindje, po 100% çështja e shërimit është dorë të Allahut subhanahu wa taala. Mora një mend vëllajdashër, aq sa i mbështetesh Allahut, aq sa ki bindje që Allahu është shërues, aq sa praktikon urdhët e Allahut, shërimin e ki më afër. Aq sa fillon të mbështetesh tek rukjegjia, aq sa fillon më mbështet vallaj që të filan rukjegjia saj më e fortë. Allah nuk ka të fortëlisht. Ka të fortëlisht në aspektin praktikimit sunetit. A mo ti nëse ki mbështetje ta merr minat që filan rukjegjia më e fortë, vllajdashër, Allah biloj kthej ripërtrije besimin duke mbështetur në Allah. Shërues është Allah. Allahu shëron, vllajdashër, ka raste që vallaj mi pas lexu gurit çash Kur'an, gurit mi pas lexu çash Kur'an, duke të ishte shnur, guri, e jo gjimi. Allah të ka dhej një raste që ndështë 2 vjet i lexohet non stop Kur'an, 2 vjet, po tham 700 dit me u lexu çdo ditë Kur'an, alo Allah azza xal, s'ka thonë emër më shëruar, por çka Allah e din më së miri. E për këtë rukjegjia do të jetë besimtari që i ka frikë Allahut azza xal, mundohet me praktiku Kur'anin dhe Sunetin, mundohet me kon sa më i devotshëm, sa më afër Allahut subhanahu wa taala. Allah shpëlbej. Një ashtu pyetja e radhës është cilat probleme shkakton në lukt prej sihrit. Simptomet. Një prej llojeve të sihrit, vllajdashër, që doni me ditën, është edhe sihri i hangër apo i pim. Ka sihr të steptik, ka sihr të hangër të pim,
ka sirë me dhej gjenaze, me dhej vore, ka sirë me pen, ka sirë me hajmali, ka sirë me numra, ka sirë me flok. Do me thonë bom me çfarë e një prej llojeve të sirë është edhe lloj, do me thonë që shumicën tek ne, po fuli për të ne i përdorin dy. Nëse është i hëngër apo i pim janë dy, apo tre mas miri po thon, zhiv. Mire që zhivën e keqë, jo, vëllaj se nga qitë as zhivë atë mirë në asë keqë, të djeti ki mrejna. Heq, haroj. Apo t'japin i gjenazës, apo gjakt fliqët. Dhe më të mose zhivë, u i gjenazë, fliqët. Edhe të trijet janë lukth. Të trijet në lukth. Simptomat, dhibet lukthit. E ndjenë lukth si një topë. I sunë të ndjenë, lëviz, si topë. I rejnë lukth e zemër me 3 zemra, non stop, tik, e ndjenë. I s'mund të ndjenë këta, dhe më thonë e shnushe, nuk i ka këto ase. I frijet lukthi, pas të bërë. I frijet lukthi, pas të bërë. Këtë janë ma të dukshmet. Apo ndjenë nxehtësi, brendësinë e lukthit, ndjenë nxehtësi. Këtë janë ma të dukshmet për ato cilët kanë bënë me lukthit. Si shërohet nëse e vjellë. Janë 2 mënyra, si çka është lukth, e për me dalë janë 2 mënyra. Mënyra e parë është nëpërmjet vjellmës, edhe mënyra e dytë është me barqitje. Për të dytë e përdorët ose rukja, disa mundësia që gjatë leximit të Kuranit e vjellë seren, apo përdorën terapia të cilët rukjegjia ja jep. Për shembull, dhe shef se çka është e atina dhe jep, thotë banë këtë edhe inshallah me Allah shpëton. E ceki, rukjegjia nuk shnosh. Rukjegjia nuk shnosh, shnosh Allah. E kësë mundësia që thash, ka raste që sa kam shku, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hoxha që ka seri, që këna mori këna prish, kam shku shpe. Ka raste thash 2 vjet i lexohet, me pas lezu burit Kur'an qatë shumë, kish ka dhu ka seri, amo, kaderi Allah. E kjo është që shërus është Allah së kontale. Pyetja e radhës, do dje isha me një rast në rukje, që personi është i smut dhe më thot që ti e ki një gjë musliman, a ka diçka rrezik për këta? Fillimisht vëllezër, do të me pas kujdes për gjinit. Nuk ju besohet gjinit ku me ditë se çka me thonë. Kjo është rregulli numër 1. Është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa do të bëvë vëllëfjedu. E ka thonë të vërtetën edhe pse është rënë avert nga një shtat. Nuk i besohet gjinit hiç as pa. Hiç fare. Ki gjinë musliman, s'ki gjinë musliman, elhamdulillah, nësa është a gjinë musliman, elhamdulillah që është, a e krinë obligimin e vetë, ti e krinë obligimin tanë, nuk krinë muhabeti që ka të shport shqip qartë. Mirë po, me i thonë ati gjinë musliman, në ka të zënë ku asere, po mund është, po shpeta e ekstremave, që është vetë Shekhu Femini, Allah më shirov, dhe më thonë, alejot, nëse din që ka të një gjinë musliman, alejot mi kërku të një ndim për momentin me të krinë e punë, ka të lejot. Sikur që me po një musliman duke punu punën, dhe më thonë edhe ti shkon edhe një mon atina, dhe më thonë ka edhe fetva edhe vetë për Shekhull Islami i bën të imjes. Mirë po, pra, ju thamë vajdashën për shtetin Allah s.w.t. S'ka si kurse Allah s.w.t. Wallahi bilaj nuk ka si kurse Allah s.w.t. me ju mbështetë. Allah e gjinë musliman, wallahi dina raste me gjinë muslimane, me gjinë ketë janë ledhen badjava, pa thonë Allah nuk shkam për. Pyetja e radhës thot, kur lëshoj Kur'an gruaja më kallzon edhe më thot se sen e duron Kur'anin, çka me bë, cila është mënyra që ajo më shërue, pasi që nuk mundet me ndëgju Kur'an. Fillimisht vëllai më thash, domethënë që njeriu do të më nis në ibadet. Është një rrugë 2 metra. Tamam çaç, zit knena. E mush me iman, me besim, janë ngushton udhën shejtanit dhe fillon me shti dhe me nxjerr kadar. Përndryshe aje e mush me kufër edhe çtin të poshtë. Domethënë xhenova me mëkat. Atë sa i afrohesh Allahut, atë që më thjesht. Mënyra më e mirë është vllajtash merr vaj ulliri, vaj farave të zeza, misk të zi. Vaj ulliri, vaj farave të zeza, misk të zi, i përzim të trijet, i ban koktel. E lin bashortën tonë apo lihet ajo 3 herë deri në 5 herë në ditë. Edhe i shlën me zërë me ngu Kur'an. Se ma shumë se met nuk i dalin, me dek nuk des. Sakat nuk met, dhe onë që këtë trijet jo garantoj. Dhe onë që këtë trijet jo garantoj me lejën e Allah s.w.t. Që ka të lojdosh? Lije me këtë edhe dhe dëgjoj Kur'an rukje ka të gjallore ndryshme shka mund me lezuhe. Allah shpëlleftoq.
inshallah dhe një 3 pyetje dhe përfundojmë. Pyetja e radhës thotë është a mundet njeriu me pa xhinin? Njeriu nuk mundet me pa xhinin në formën të cilën e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Në formën origjinal të cilën e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, asnjë në asnjë mënyrë s'e shef njeriu xhinin. Mirë, po forma të tjera mundet. Mund të kushtojë. Pataria e patundot. Forma të tjera mundet me pa. Për këtë është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nëse e shoh në gjarpën në shtëpi, gjarpnit nëse e shoh në shtëpi, na ndalohet me mbytë. Çati për çati. Pa i dhënë afat, me thon del për shtëpi. Për këtë edhe tek ne kanë thonë lëre se ka gjarpën në shtëpi, apo se kanë prek gjarpën në shtëpi. Pse gjini mund të merr forma të tjera, të cilat i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Në më thonë, edhe nëse e merë atë formë dhe ti, a i merë atë vetita ose formë në shkajtë namur dhe ti e mbyt edhe e mbyt. Për këtë është hadith pejgamberit, një qift bashkërtori rritë, të cilët kur kanë hije në shtëpi vetë, e ka pa gjarpën e ka marrë shigjetën edhe i ka gjujtën, thotë transmetuesi, do me thonë nuk e di kush ka deki pari, a gjarpëni, a njeri. Do me thonë, a gjujtësi, apo gjarpë. Më thonë, këto këtë janë formën e vetë original, su në shef haroje. A nësi je smut, edhe ki një gjinit, edhe ki gjinë mrejna, kush është i smut, këtë ishe. Një smut nëse je, i me një fasë më të ronë pak, edhe ki gjinë mrejna, kush është i smut, këtë ishe kush ka gjinë. Ja, e din. Allah shpëleft, pyetja e radhës është, a ka magji të bardhë dhe të zezë që është e njoftur të populli, dhe a ka magji të mirë dhe të keqe? S'ka magji as bardh, as zez, këtë janë katran. Ama zift janë këtë. Për këtë edhe Allah azza wa jalla ka thonë: "Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu 'ala mulki Sulejman wa ma kafara Sulejman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nas as-sihr." Tha Allah azza wa jalla, tha, me të vërtetë shejtanët kanë bërë kufër që ja kanë mësuar njerëzve sihrin. Magji. S'ka thonë as magjin e bardh, as magjin e zezë. Se me konë, shëriati do t'ishte precizë dhe i drejtë, ku do të thonë të që kush e mëson magjin e bardh ka se varë, kush e mëson magjin e zezë ka dënim. Jo, vllazën të dashur. E veç me shku të sejrë bazë. Veç me shku. Veç me ngu bërdushin e mision. Veç me lexu horoskopin. Hiç mos me besu, veç shumë falë, hatë që i shkën të bërë. Veç me qirat me karta, televizor që dalë, që qëtë kartat. 14 ditë të pranohet namazë. Hiç mos me besu. 14 ditë të pranohet namazë. Kur thamë të pranohet namazë, e jo shte vëllaj, unë e hoqo, keqve të filonja pak edhe s'falë në më 14 ditë. Jo, ti ki mu falë. Ti ki mu falë, ki me kri obligime, a më se vapë s'kije. A me bo mi besue, ka thonë nga sëllem, me të vërtejt e ka përgënjeshtruhe Muhammedin sallallahu sallam. Mi besu se i rëbazit, e ki përgënjeshtru për nga me sëllem. Për këtë seri është dalje pre fejes. Kush banë se hire, nuk është musliman. Shkurt qip qa, dhe mos një dhe ma tepër. Kush banë se hire, nuk është musliman. Allah shumë leftoq, dhe për fund, thot dy pyetje me një, sa lloje të gjimve janë, a kemi gjimë të cilët janë mashkull dhe femër, dhe thot, është simptom që harrojnë në namaz kur falen dhe kur punoj. Ka vazhdashtë, ka lloj gjimë femra edhe ka gjimë meshkull, sa të shtohen. Në më thonë kanë pasarës. Matematizëm që kanë pasarës, kanë e vlatë, kanë edhe gjini mashtëllore femrore. Mirë po janë si kur ne, Allah e djetë. A thonë Allah e dina janë si kur ne. Mirë po të dashur është një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku këtë pëkut vëllaj. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson duan që kur të flejmë me bashkëshortet e tona me e bëhe.
kur të kemi marrëdhënie intime me gratë tona, do të më thonë këto. Përndryshe nëse nuk e thu këto, bëhet tërtat shejtani. Bashkë me shejtanin. Edhe për këtë, Allah Azza wa Jall kur i cilëson gratë e xhennetit, se çfarë gratë në xhennetit, ka thonë lem yatmithunna insun. Allah Azza wa Jall thot për gratë e xhennetit nuk i ka prek as njerëzit dhe as gjinët. Gratë e xhennetit çfarë që janë, që nuk i ka prek as njerëzit dhe as gjinët. Edhe lloj dashur se çtash se edhe me këtë e përfundoj. Lloj dashur çast shumë është e avancuar me sihr. Çast shumë ka sihr. Që edhe njerëzit të cilët janë me famën e tyre besoj që nuk e kanë arritën pa ndihmën e sihrit. Edhe ato vetë potenciojnë. Unë këtë kam vetë deklaratët e tyre para disa ditëve këshisha diçka më interesoj ke për sihrin e ndëgjova një intervistë Bob Dylanit. Se di kush është, veç u dikteke që është dikush i njohshëm. Se njoh, do me thonë di që ishte i njohshëm, edhe pyeta gazetari thot plak ishte, mosh ishte, bajki. Tha e boni, pse se leti muzikën? Plak moj të dek, tha jam të quë në vetë premtimin që ja kam dhonën dikujnë. Tha kujtja ki dhonat premtim? Tha ja kam dhonë shefit kryesor. Edhe kile gazetari po talët me të tha, cilit shef? Tha shefit i cili ashtë në tokë, edhe cili është në të botë që nuk shife. E kene vitin 1991. Nëse zgaboj në Paris, nëse zgaboj, me mirë po vitin 1991, Serena Williams, numër 1, e gjeni full me dikan. Tenis të lujt full. Unë i kam 6 persona. Kur jam kjo, kalzon, do me thonë e kam këta, e kam këta, kur jam kështu, kur luj me këtë, jam ma e fort, kur jam këta. Beyoncé, zba me përmenë se gjamia shumë ase, e vetë e pranon, thot që vin, dikush vin trup, edhe kojmë në Sasha. Vetë, thot vin hin trup, edhe unë për qatar muj me kënu e shumë gatë. Edhe muj me bon akrobacionet të cilët as shpim me dish një bon së një baj. Një raper tjetër, edhe a i vete potencial me fjallët e veta. Thot që unë e kam, do me thonë, e kam shok i blisi, edhe bashkë nëjnë, thot e shef, po thot e shok unë. Edhe plus nishte një farë, muj me u cek janë një vëllaj dashët, Deniz Rodmoni. Vete ka potencu që i hinë dikush trupe edhe banë qasi budalakia edhe banë sejnë shumë, do me thonë, e para disa ditë vetë, do me thonë, më interesoj e diçka tjetër, e lipshat diçka tjetër, e roshë në që këta. Me thonë, edhe deklaratet e tyre, sidomos kjo, thash Beyoncé edhe që e shkallun Williams, shkallun tenis, a në apla në kalca në vlatë, s'ka, nuk ka hitë që ati thot, po, vin njëri, thot, ingrej dort, hin një trup, e ndje që mrejnë ashtë, do me thonë, edhe ko imë në që kështo, edhe ajo thotë unë i kam 6, ajo shkallun e tenis thotë i kam 6, këtë qka i kam nuk ashtë, Allah e di mas miti, pra po dhamë, mirë po se pas deklaratëve të atyre dhe, nëse një botën e gjimve, edhe pse e ka cekë edhe një rast për një aktori arova imi, para se me me inqizu e thirke gjinin, dhe me në bashkë e thirke kështon, dhe me në bajke një farë rituali, shka e thirke gjinin, ishte inqizu me. Inshallah Allah e si na pe imër një përthi ose, amo, Allah e shpërbleft, Allah e nderoft, Allah inshallah e paku me gjenet të Firdaus. Allah e shpërbleft hoxhën për kohën që e ka nda dhe juve të nderuar xhamat, Allah e shpërbleft, Allah e paku me gjenet. Lusë Allah në familjartë në këtë qaste që jemi gati afër iftarit edhe pak kohë.
Lusë Allahu subhanahu wa taala që Allahu çdo të sëmur nga sehiri Allahu ta shëron. Lusë Allahu gjithë ata të cilët kanë bëme Allahu t'i shëroje. Ndërsa sehirbazat Allahu t'i shkatroje. Lusë Allahu familjarët që Allahu neve këtu që jemi dhe familjarët e tanë dhe muslimanët anë kanë botu s'kan, Allahu t'i mbroje nga shtehirja, ata të cilët janë të privum nga famit për shkak të sehirës, Allahu t'i gëzoje me familj. Lusë Allahu familjarët që Allahu neve t'na ruaj nga ata punë të fllihura. Për fund Allah ju shpërblet për sabrën që keni bërë dhe për nderin mua që ma keni bërë dhe keni hapur edhe hoxhës. Allah i nderoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.